Kicks. Përshëndetje miq të med, ritakojmë historisht këtu në Mad Geeks me Moan e Vinën. Sot do ju prezantojmë dy lëra të reja RPG shumë interesante. Nuk do të mungoj edhe gjeniu më i vogël në moshë të teknologjisë. Do ju prezantojmë edhe me tabletin e ri të lançuar nga Nokia. Menduam se Nokia nuk do të shfaqe sërish në treg, por ja që sot na prezanton me Nokia në njëshin. Në fund na pret dueli mes Nexus 5 si dhe me iPhone 5. Këto dhe shumë të tjera sot në Mad Geeks, mos ju mbisni. Dragon Age Inquisition është loja më e fundit e lançuar e cila i përket zhanrit aksion RPG. Ajo vjen si një pasuese e Dragon Age Origins dhe Dragon Age 2. Edhe në këtë lojë kemi sërish një shkatrim total nga lufta civile, por këtë radhë personazhi kryesor do të quhet The Inquisitor, i cili drejton edhe Inkuizicionin. Pra jeni pikërisht ju. Këtë radhë do të keni mundësinë të përzihni mes një larmishmërie të ndryshme klasa, si për shembull gjuetar, luftëtar dhe të tjerë si këto, apo dhe magjistar, kemi shumë klasa mes të cilave mund të zgjidhni. Për masa të ndryshme tupore apo dhe armatura të shumë llojshme. Ndërkohë ndryshimet nga seritë e mëparshme kanë të bëjnë me shfaqjen e disa krijesave të reja për herë të parë në këtë lojë. Luftimi nga ana tjetër është i përqendruar më tepër në aftësitë tuaja personale, pra se sa shpejt do të mund të pozicionoheni apo të zgjidhni skuadrën e duhur që do t'ju çojë drejt fitores. Ndër të tjera, loja është e përfshirë edhe në disa zona të ndryshme akoma dhe më të mëdha se sa janë shfaqur në lojrat e mëparshme, pra kemi harta gjeografike të cilat mund të shkojnë deri në 4 apo 5 herë më të mëdha. Ndërkohë, zgjedhjet që do të bëni në vazhdimësi të lojës do të ndikojnë pikërisht në ecurinë tuaj në lojë dhe në mbylljen e lojës. Ka deri tani rreth 40 versione të ndryshme se si mund të përfundojë historia e lojës. Loja është e bukur, më e bukur se kur më parë dhe është lançuar tashmë për Xbox 360, Xbox One, PlayStation 3, 4. Kemi edhe versione për Wii, PC dhe shumë të tjera platforma të tjera si këto. E vetme gjë që duhet të bëni është ta shijoni atë në maksimum. Të gjithë menduam se Nokia do të duhej edhe pa kohë për të shfaqur sërish në treg, por ja që ajo na surprizon dhe vjen me një prodhim të ri tashmë veç mas Microsoftit. Prodhimi më i fundit quhet Nokia në një tablet dhe është anoncuar vetëm pak ditë më parë. Ai vjen si një version për të rivalizuar tabletin dhe suksesin e famshëm që ka arritur iPad mini i Apple. Kemi shumë gjashmëri me këtë pajisje, pra Nokia në një dhe iPad mini kanë pak a shumë të njëjtin ekran, 7.9 inch me të njëjtin rezolucion. Edhe dizajni është tërësisht prej alumini dhe mungon vetëm logo e Nokia e Apple-it për të bërë një imazh kompletuar i iPad mini-t. Gjithashtu edhe një home screen, butoni home screen-it. Nuk e kemi të shfaqur tek Nokia në njëshi. Po të lëmë njën, këto tablet i Nokia s'ka disha ndryshime, është tërësisht i më i hollë në përmasa, kemi një trashësi vetëm 6.9 mm dhe gjithashtu është më i lehtë. Sistemi operimit është Nokia Z Launcher i bazuar në Android 5.0 Lollipop, është një ndryfaqe e kryuar nga vetë Nokia. Parametrat të tjerë përfshin procesorin Intel Atom Quad Core, kemi me shpejtësi 2.4 GHz, 2 GB RAM, 32 GB memori të brendshme, nga ana tjetër kemi dhe kamerat. Ajo parësore është 8 megapiksel, ndërsa ajo dytësore është 5 megapiksel, pra më të fuqishme se sa kamerat e iPad mini-t. Ngjyrat mes të cilave mund të zgjidhni janë gria dhe argjendi, ndërkohë pjesa më favorizuese e Nokia në njësh është pikërisht çmimi i tij, kushton vetëm $250. Aplikacionin cili do ju prezentohet tani quhet Limelight. Ai bën të mundur që të gjitha lojrat tuaja në PC të ruajtura në Steam të mund të luhen në çdo lloj pajisje tjetër nëpërmjet streaming. Kjo do të thotë se çdo pajisje Android që mund të suportojë këto lojra mund t'i aksesojë lojrat tuaja të preferuara. Nuk keni pse të kufizoheni vetëm në kompjuterin tuaj, po mund të çoni eksperiencën tuaj të lojës përtej kësaj. Mund të luani në çdo lloj ambienti, kohe dhe çdo lloj loje. Kjo do të thotë se gjithçka bëhet pa sakrifikuar edhe grafikat e larta dhe cilësore që ofrojnë në kompjuterin me të cilin e keni lidhur aplikacionin. Madje mund të lidhni aplikacionin me PC-n ku keni të ruajtur lojrat edhe me një PC tjetër ku mund t'i luani edhe aty lojrat tuaja të pëlqyera. Për më shumë komoditet ekziston edhe një mundësi për të shtuar edhe një kontroller, një telekomand pajisjes me të cilën po luani. Dhe nëse ju duhet një aplikacion i tillë, për shembull nëse jeni një përdorues i Windows Phone apo iOS-it, pajisjeve iOS, nuk keni pse të shqetësoni. Limelight do të vijë shumë shpejt edhe për ju. Pjesa më e bukur është tërësisht falas.
Në pjesën e kurioziteteve do ju njohim me geniun më të vogël të teknologjisë. Ai është një djalë nga Britania i cili është pallur si specialist i kompjuterik i konfirmuar pasi ka kaluar me sukses një provim të Microsoft Windows vetëm në moshën 5 vjeçare. Ai quhet Ayan Qureshi, ka një emër të vështirë, e ka vendosur këtë rekord të ri në moshën 5 vjeçare e 11 muaj duke kaluar me sukses këtë provim, duke e thyer në këtë formë dhe rekordin e mbajtur më parë nga një djalë 6 vjeçar nga Pakistani. Ayan u njoh me kompjuterin fillimisht në moshën 3 vjeçare nga babai i tij, i cili më njëherë kuptoi pasionin e madh që kishte djali për pajisje të tilla teknologjike. Ai më pas i ndërtoi atij edhe një laborator kompjuterik dhe nisi ta përgatisë për provimin kompleks të Microsoft. Kur Ayan shkoi të merrte pjesë në provim, stafi i universitetit ku organizoi kë provim u bë pak dyshues dhe u habit faktikisht nga mosha e tij e vogël dhe fillimisht nuk e lejuan të merrte pjesë. Një telefonat me Microsoft zgjidhi gjithçka shumë shpejt. Pas vetëm 5 muajsh trajnim, djali ul në mes kandidatëve të tjerë të rritur dhe madje arriti ta kaloj, ta përfundoj provimin edhe para kohe. Pakor më vonë ai mori dhe konfirmimin se kishte kaluar atë me sukses. Ju njohim tani me dy aplikacione të reja nga Facebook. I pari quhet Facebook Groups dhe bën të mundur aksesimin e disa grupeve në të cilat ju mund të postoni, komentoni, të bëni çfarëdo lloj gjëje që do dëshironi, postime të cilat do të shihen vetëm nga pjesëtarët e tjerë të grupit. Ky aplikacion i ri ka dalë tashmë si një shërbim më vete dhe veç këtyre sigurisht nuk do të mungojë edhe mundësia për të bërë biseda të përbashkëta mes pjesëtarëve të tjerë të grupit. Një re ka të bëjë dhe me vendosjen e një grupi të caktuar direkte në home screen për të aksesuar atë shumë më thjesht. Ky aplikacion ka edhe një opsion të quajtur Discover, i cili ju lejon juve të gjeni grupe të reja dhe mund të përfshini shumë thjesht këto. Ai tashmë është lansuar për Android dhe iOS. Aplikacioni i dytë quhet Facebook at Work dhe do të funksionojë si një version profesional i këtij rrjeti social. Shumë kompani ndalojnë aksesimin e Facebook, ama ky rrjet social mund të çojë në rrjet të produktivitetit të punonjësve nëpër kompani të ndryshme. Për këtë arsye, Facebook po punon për krijimin e këtij aplikacioni, i cili do të jetë i dedikuar pikërisht vetëm në shkëmbimin e bisedave të rregullta normalisht mes kolegëve të punës, mes partnerëve të biznesit apo dhe shkëmbimin e dokumentave. Mi që jemi te Facebook, unë ju kujtoj se neve mund na gjeni në emrin Med Albania në Facebook, Twitter, Instagram dhe në kanalin tonë në YouTube. Si të mund të klikoni në med.al për informacione të përditësuar dhe për të na ndjekur në live streaming. Produkti i radhës së cilin e sjell Neptun është pikërisht laptopi Dell Inspiron 17, i fundit që i bashkohet linjës 7000. Në pamje të parë do të vini re dizajnin e tij të punuar deri në detaje me një ekran 17.3 inch, si dhe me një trashësi vetëm 27.7 mm, një përmirësim i ndjeshëm krahasuar me modelet e mëparshëm. Përbërja është prej alumini duke ofruar një fortësi akoma dhe më të madhe ndaj goditjeve të mundshme që mund të marrë kjo pajisje. Një tjetër e mirë e këtij laptopi është edhe tastiera akoma dhe më e madhe dhe më komode. Për të shtuar këtu edhe kartën grafike GeForce GT, e cila shkon në favor të gjithë atyre të cilët pëlqejnë të luajnë në kohën e tyre të lirë. Por nuk duhet lënë pa përmendur edhe prakticitetin që Dell Inspiron ofron në punë. Fillimisht do të përmendim rezolucionin dhe cilësinë e lartë të figurës, si dhe spikrat e fuqishëm. Shtojmë këtu edhe faktin se është një ndër të vetmi laptop të përmasave 17 inch, të cilët kanë një ekran touch. Do të thotë se në përmasa të tilla komandat e dhëna me preke janë akoma dhe më të thjeshta për tu ekzekutuar. Gjithçka është e përshtatshme për të bërë një prezantim të denjë pune. Nëse këto janë gjithçka ju keni kërkuar në një laptop, atëherë mjafton të shkoni në çdo dyqan Neptun dhe të bëni tuaj Dell Inspiron 17-7000. Të gjithë që edhe sonë siguria online dhe duket sikur ky është dëshëtësimi kryesor i krijuesit të WhatsApp, Jan Kun. I rritur në Ukrainën Sovjetike, ai është mësuar të mos i besojë qeverisë dhe synimeve të saj ligjore për të përgjuar individ të ndryshëm. Pasi u zhvendos në SBA, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku dhe krijoi aplikacionin e famshëm, ai premtoi se me WhatsApp përgjimi do të ishte një punë e vështirë për çdo. Dhe për të mbajtur këtë premtim, tashmë WhatsApp punon për enkriptimin e plotë të gjithë aplikacionit, duke ofruar akoma dhe më shumë mbrojtje të privatësisë të përdoruesve të saj. Me këtë kodim të ri, do të jetë pothuajse i pamundur përgjimi dhe leximi i mesazheve, madje edhe nga vetë kompania e cila i akseson ato. Të vetmi që do të kenë akses në këtyre mesazheve do të jenë vetë përdoruesit dhe askush tjetër përveç tyre. Ky update në sistem do të ekzekutohet në të gjitha ato pajisje të cilat kanë të instaluar WhatsApp dhe shihet si masa më e madhe e sigurisë e marr ndonjëherë për një shërbim shkëmbimi mesazhe. Child of Life
Light është një lojë e zhanrit RPG e cila është krijuar nga Ubisoft. Që do të thotë se grafikat, muzika dhe çdo gjë që ka të bëjë me pjesën artistike të lojës do të jetë fantastike dhe ju nuk do të mbeteni të zhgënjur. Personazhi kryesor është Aurora, një vajzë e cila ndodhet larg shtëpisë së saj dhe ka për mision të rikthehet atje duke kthyer aty gjithashtu edhe hënën yje dhe diellin të vjedhur nga mbretëresha e natës. Ajo fillon të eksplorojë botën e largët dhe mistike ku ndodhet dhe gjithashtu është e shoqëruar nga një krijesë magjike e cila e mbron në raste të tilla si për shembull sulme të papritura nga armiqt. Por nëse ju jeni gati të luftoni, atëherë kalojmë direkt në betejë dhe ju mund të zgjidhni me sulmeve të mundshme të cilat mund t'i aksesoni. Nuk do të mungojnë edhe disa thesare të cilat nëse i zbuloni do të fitoni akoma dhe më shumë pikë dhe fuqi të reja. Përgjatë rrugës tuaj do të ketë edhe shumë momente kur do t'ju duhet të bëni një zgjedhje. Vendimet që do të merrni do të ndikojnë në vazhdimsinë e lojës, që do të bëjë që shumë shpesh të ndodheni në modyshe nëse keni bërë zgjedhjen e duhur apo jo. Gjithsesi, loja është lançuar tashmë dhe ju mund ta shihni atë në platforma si PC, PlayStation, Xbox dhe shumë të tjera si këto. Luani dhe shijoni në maksimum. Kur flitet për modifikime të trupit, shumë kush mund të mendoj për ndërhyrjet kirurgjikale që bëhen për të përmirësuar sado pak pamjen tonë të jashtme. Ama ka persona të cilat bëjnë ndërhyrje të tilla për arsye që nuk kanë as pak të bëjnë me bukurinë. Deri tani kemi parë disa raste të tilla, si për shembull një burr i cili instaloi një chip në dorën e tij për të, një chip në FC faktikisht, për të bërë më thjesht pagesa të ndryshme. Ndërsa tani shfaqet një vajzë 25 vjeçare nga Suedia, e quajtur Emilot Lanz, të cilës shumë shpesh ndodhet të humbiste dhe të haronte çelësat e zyrës dhe për këtë arsye mendoj se do të ishte më e thjeshtë të instalonte një chip në dorën e saj dhe në këtë formë të zhdukte çdo shqetësim. Por me këtë veprim lindën edhe shumë pyetje, për shembull nëse do të duhet të bëhet një transplant tjetër në momentin që duhet të ndryuar kodi i chipit apo dhe se sa mund të zgjas bateria e këtij chipi. Gjithsesi këto pyetje mbeten të papërgjigjura, ndërkohë Lanz deklaron se nuk mendoj se kjo është e ardhmja, kjo është e tashmja. Për mua i çuditshëm është fakti se pse nuk e kemi bërë këtë edhe më parë. Sot në duel do t'i largohemi pak prodhimeve më të fundit dhe do të zhvendosemi në një brez më mbrapa. Është pikërisht Nexus 5 i cili do të vinë në duelin e sotshëm kundra një prodhimi të po të njëjtit vit prodhimi. Është pikërisht iPhone 5. E nisim njëherë me peshën dhe përmasa si gjithmonë. Nexus 5 është në tërësi më i madh në përmasa dhe normalisht edhe më i rëndë në peshë. Ndalemi tek përbërja. Tek iPhone 5 kemi përbërjen e zakonshme prej aluminit, ndërsa tek Nexus 5 kemi përbërjen e plastikës. Për sa i përket ngjyrave, iPhone 5 mundëson grin, argjendin dhe floririn, ndërsa Nexus 5 të bardhën të zezën dhe ngjyrën e kuqe. Ekrani është një pikë tjetër ku do të ndalemi. iPhone 5 ka një ekran më të vogël, 4 inç retina në formë rezolucion më të ulët se sa ekrani IPS 5 inç i Nexus 5-s. Shohim tani disa të veçanta të këtyre smartphone-ve. iPhone 5 ofron xhirimin e videove në slow motion si dhe ka një skaner të gishtërimve. Ndërkohë tek Nexus 5 kemi stabilizimin e shpejtë të imazhit, karikimin wireless si dhe teknologjinë në FC. Fokusohemi tani tek kamera. Kamerat parsorë janë të dyja 8 megapiksel, ndërsa ajo dytësore është 1.2 megapiksel tek iPhone 5 si dhe 1.3 megapiksel, pra është më e lartë tek Nexus 5. Kalojmë tek procesori. Tek iPhone 5 kemi procesorin A7 Dual Core, ndërsa tek Nexus 5 kemi një procesor më të shpejt, Snapdragon 800 Quad Core. Shohim tani RAM-in dhe memorian. iPhone 5 ofron 1 GB RAM, ndërsa Nexus 5 ofron 2 GB RAM. Versionet e memorisë janë 16 ose 32 GB për Nexus 5, ndërsa iPhone 5 ofron edhe versionin 64 GB. Asnjëri prej të dyve nuk mund të shtojë memorie të jashtme. Sistemi operimit është akoma Android 4.4 KitKat për Nexus 5, ndërsa normalisht kemi updateimin në iOS 8 për iPhone 5. Në fund arrin tek çmimi. iPhone 5 kushton afërsisht $600, ndërsa kundërshtari i tij Nexus 5 kushton afërsisht $400. Si përfundim mund të themi se të dyja këto pajisje janë fantastike, por ne këtë duel do ta lëmë barazim. Zgjedhja është në duart tuaja. Miqtë Mad Geeks, këtu kemi arritur në përfundim të kësaj puntate. Mos harroni që Dell Inspiron 17-7000 e gjeni në çdo dyqan Neptun, si të mund të na ndiqni në rrjetet tona sociale Facebook, Twitter, Instagram dhe në kanalin tonë në YouTube në emrin Mad Albania si zakonisht dhe mund të klikoni në mad.al për informacione të përditësuara ku na gjeni edhe në live streaming. Ne do të vim sërish javën që vjen me akoma dhe më shumë informacione. Mos harroni, teknologjia nuk ka kufi. Pafshim. We'll be right back.
Mix.